Mirë mëngjesi dhe ju përqafoj të tove, King Rasim, njeri ma i njofshëm nëpër rrjetet sociale, tiktoker. Ju dua shumë, ju rujtë Zoti tove, kena pështu, s'kanë mujtë me hi. Se ka tu ky gruja dhe ka u kom këtu, janë kom të sane, kemi do video i kemi, po që të do nuk e di ma nena, pretni pak. Po shyqyr o Zot që s'u bo ma keq. Po s'ka më mo, kur gjej, s'kam qa mund me bo me horë më mi thyja pe qëtu sene. Qitë kuzhinë, më thy, mi thy senet, me i morë senet. Se s'kam qa morë jetën, jo, s'kam gjallë gjallë. O s'kam pul para dere, o djemë. S'kam kur gjej që mi dhe me gjysh të kom. Që jena mas Gjermant as qeni nuk talon kur rriune. Po në rrikë se më intereson. S'po bobën, po. Po sha familjen qenin e lonë Gjermant qështu. Se lonë kështu, kur rriune. E ju po hini, po doni me ma thy shtëpi me vjellë. Qa keni me vjellë, se di qa doni me marrë ma shumë. Po sharët e shtëpisë, po. Inshallah Zoti hajr, ju përshëndetje me këtë video. Po me më të Allahit, të bëhet mirë, s'kemi qa me bo. Shumë të këqija e shumë. Se kemi, s'kemi rrnu 100 vjetë. Ka janë më. Ju dua shumë edhe ju rujtë Zotit e tonë, ono botës, ke shqiptarve. I love you për të tonë. I keq e i mirë që ky jam. Hise ju kom ra edhe më keni ra hise. Allahi na ka bashku të tonëve bashkë. Do të thonë jemi familje e tretë. I love you, ju rujtë Zoti.